ecim me ekonominë ku instat konstaton se niveli i papunësisë në vend është ulur me 1.1%. Kontributin kryesor në hapjen e vendeve të punës e mbajnë shërbimet dhe industria, ndërkohë vlen të theksohet që bujësia është një tjetër sektor i cili ka shënuar rënje të numrit të punësuarve gjatë kësaj periudhe. Istat konstaton se niveli i papunësisë në vend është ulur me 1.1%. Kontributin kryesor në hapjen e vendeve të punës e mbajnë shërbimet dhe industria. Ndërkohë, vlen theksohet që bujësia është një sektor që ka shënuar rënje të numrit të punësuarve gjatë kësaj periudhe. Sektori më i suksesshëm në vend ka rezultuar ndërtimi, por dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se dhe turizmi është ndërruar në një biznes fitimprurës. Situata nuk paraqitet optimiste në dy sektorë të tjerë të rëndësishëm si tregtia dhe industria. Pushimet brenda dhe jashtë Shqipërisë janë ndërruar në një biznes fitimprurës për shqiptarët. Këtë e vërtetojnë dhe shifrat e publikuara nga Instituti Statistikave, sipas të cilët hotelet dhe agjencitë e udhëtimit kanë shënuar ecurin më të mirë në tremujorin e tretë të këtij viti. Pozitive janë të dhënat për aktivitetet e shërbimet. Në sektorin e hoteleve, indeksi i shitjeve neto në volum u rrit me 17.2%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërsa krahasuar me tremujorin para ardhës, ky tregues i përshtatur sezonalisht shënoi rritje 2.5%. Rritja ka pasur dhe sektorin e ndërtimit. Shitja shënoi 19% më shumë krahasuar me tremujorin e tretë të vitit 2016. Shifrat nuk janë kaq optimiste për tregtinë dhe industrinë. Në sektorin e tregtisë, indeksi i shitjeve neto në volum u rrit vetëm me 1.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ky tregues i përshtatur sezonalisht tregon rënje 0.2%. E vogël është rritja edhe në industri, krahasuar me një vit më parë vetëm 2.2%, por rënja shumë e madhe, 4.9%. Ky është publikimi i fundit i Instat për statistikat afatshkurtra për aktivitetin dhe shërbimet dhe prodhimin për tremujorin e tretë, që janë treguesi më i hershëm i prodhimit të brendshëm bruto.